Lajmësi trishton politikën, ish ministri jashtëm ndahet nga jeta në Prag krishtlindjesh. Ka ndëruar jetë në moshën 65 vjeçare ish ministri jashtëm në qeverinë e Berlusconit Franco Frattini. Frattini ishte i shtruar në spital në Rom, pasi po trajtohej për problemet shëndetësore dhe nuk ka mundur t'ia dalë. Lamtumir Franco, tina le natën më të veçantë dhe të jashtëzakonshme të vitit. Ndoshta sepse ke qenë gjithmonë një person i veçantë dhe i jashtëzakonshëm. Ka shkruar në rrjetet sociale ministri i mbrojtjes Guido Crosetto. Frattini nga 14 janari ishte kryetari i Këshillit të Shtetit.